Nesër në gazetën Kosovasët mund të lexoni. Pse sipas kreut të Agjencionit kundër korrupsionit, gjykatat po nxjerrin dënime të pabazuara me ligj. Ai ka nisur hetimet njësia auditimi gjyqësor në lidhje me dënimet e buta që kanë dhënë gjykatat për zyrtarët që nuk kanë deklaruar pasurinë. Çfarë veprime do të ndërmerr qeveria e Kosovës pas inaugurimit të komunave në veri pas simboleve shtetërore? Pse Isa Mustafa duhet të jetë dorëheqje nga kreu i LDK-s dhe të rikthehet fatmirëse diu sipas analistëve kosovarë? Nesër edhe shtojca për kulturë me materiale interesante. Plus Shtojca më e re në gazetën lidere Planeti X, ku është ishulli i kukullave të vdekura. Loja e madhe shpërblyse, festo dhe fito. Lexojnë të vërtetën në gazetën nr. 1 në Republikën e Kosovës të përditshme në Kosova sot. Panshmëri, lexueshmëri, besueshmëri. Gazeta nr. 1 në Kosovë. Kosova sot.